Kujdes ka kënaqësia për gjatë kësaj kohë, sepse do të bëni përpjekje të më tha që të arrini kënaqësi edhe rehati për gjatë këtij tranziti. Problemi është se ju mungon aftësia për të balancuar punën edhe kënaqësinë. Dhe rezultati ndoshta do të jeti pa përshtatshëm, pasi ju duhet të mbaroni dhe detyrat e tjera. Dhe tensionet mund të shfaqen në skenën e brendshme. Kjo është një periudhë në të cilën ju nuk do të merrni vendime, pasi nuk mund të mendoni në mënyrë logjike, pra mendimet janë të turbullta. Gjatë kësaj kohe intuita do të jetë konfuza, sepse ju jeni duke ndërruar. Ju jeni gjithashtu të prekshëm, keni kujdes nga mashtrimet në këtë kohë, shfaqjet mashtruese. Prandaj është më mirë që vendimet e rëndësishme t'i lini në plan të dytë, dhe të merreni ndoshta me art ose gjëra shpirtërore. Në një kohë ku vetbesimi i zakonshëm mungon dhe ndoshta tensiona do të shfaqen. Mos u tregoni tash për me veten, merrni kohë, reflektoni mbi gjërat e rëndësishme, bëjni me listë 1 2 3 4 çfarë doni ju të bëni, çfarë doni të arrini. Dhe është rëndësishme që të merreni me gjëra shpirtërore në vend të gjymoni gjërat materiale, se kjo është një kohë gjatë së cilës nuk realizohen disa çështje, ato që ju mendoni janë më vonë situatat për të realizuar ato që dëshironi. Është një kohë që ju mendoni se të drejtat tuaja nuk po dëgjohen, ndoshta kërkoni më shumë liri edhe siguri. Do të ndodhin ndryshime, jeta duket sikur po ndryshon me shpejtësi, por do të keni përfitime për gjatë kësaj kohe. Takimet, lidhjet me të tjerët kërkojnë disa rregullime. Do të punoni në grup me të tjerët. Është një aspekt që përfshin punë të përbashkët në grup. Ta komunikimi do të jetë me ndërprerje dhe do të keni vonesa duke pritur të për të marrë përgjigjet. Vonesa do të shfaqen. Do shta një projekt krijues, po vonohet, pra nuk po realizohet ashtu si që dëshironit. Vendimet e rëndësishme do të zgjasin. Do ishte mirë të shmangnet kontratat në këtë kohë. Mundohuni të keni durim dhe të lini gjëra të marrin rrjedhën e tyre vetëm në fundin e shtatorit. Do t'jeni në gjendje të keni një pamje të qartë se çfarë do të bëni dhe çfarë do të lini. Mos u përpiqni të bëni gjërat me shpejtësi, pasi kjo do t'i shkaktoj probleme. Është kohë në fakt që mungon vetbesimi i zakonshëm dhe themelet e jetës duket se do të ndryshojnë. Do të keni krejtësisht një këndvështrim tjetër. Ndiheni ndoshta pak të shqetësuar, po mos u tregoni tash për me veten, merrni kohë, reflektoni dhe merruni me art, këndoni. Ju kërkohet të shihni vlerat të rëndësishme shpirtërore në këtë kohë, jo ato materiale. Po ta merrni kështu lehtë, është një kohë mrekullueshme, është një kohë ku juve do të kënaqeni duke pushuar, duke bërë art ose duke kënduar, pa u marrë me probleme kryesore, sepse ato zgjidhje do të vinë pak më vonë. Është një moment serios në jetën tuaj, duket se një pjesë e jetës po përfundon dhe një fillim i ri i freskës po shfaqet. Ky ndryshim është një përparim i natyrshëm. Është koha të aplikoni veten në praktik dhe jo më në emocione. Përqendrimi te ndjenjat nuk do të jetë i dobishëm. Do të ndiheni ndoshta të mbingarkuar nga ndryshimet, por keni parasysh kur një der mbyllet, një der tjetër e madhe do të hapet dhe do të përfitoni më vonë, do të kuptoni, do shihni përfitimet e kësaj periudhe sepse tani nuk mund të shikoni ata për pak më tutje. Ju nuk do ta doni më jetën tuaj të vjetër, se do thoni o si kam bërë gjërat kështu në të shkuarën. Po thjesht është një rrugë, është me shkallë. Do të ngjiteni tani më lart. Disa fusha të jetës do të ndryshojnë, do të lini pra këto situata të kaluara dhe do të ecni përpara, përqendroni te çështje praktike. Është e rëndësishme që duke filluar këtë projektin e ri do t'ju ndihmojë në karrierën tuaj.
dhe do të ndërtoni shtëpinë tuaj. Sa më shumë të vendosni prioritete dhe të përqendroheni tek detyrat, aq më shumë juve do të ndiheni pak të shqetësuar normalisht nga mikarkesa, por do të keni sukses, do të arrini objektivat me durim dhe do të bëni një punë të palodhur. Përvoja të reja do të shfaqen, do të lulëzone, do të përpiqeni shumë që të sillni një mënyrë tjetër në jetën tuaj, ndoshta stili jetesës do ndryshojë, jeta do marrë një shkëlqim të ri. Mos keni frikë nga sfidat e reja, është një periudhë ndoshta shqetësuese, por do të jeni fleksibël. Mundohuni të shijoni sfidat, të shkoni përmes me guxim, të realizoni projektet edhe të shirat tuaja. Më në fund do të keni një ndjenjë të re, pavarësie, lirie, sigurie, ashtu si që dëshironi. Dashuroni, është koha që të reflektoni në mënyrën se si keni jetuar jetën dhe si donit ju që të ishte. Dashuritë të ëndra, të arti, gjëra që kanë të bëjnë me shpirtin, është koha për të menduar. Ndoshta merrni pak kohë për të marrë me këto projekte artistike dhe vendosni të rregulloni pritshmëritë tuaja për veten tuaj dhe për njerëzit e dashur. Keni nevojë të falni edhe t'i harroni ato historitë të kaluarës, nëse disa raste do të përballeni me mendime të kaluarës të cilat ju pengojnë. Lërini mbrapa edhe lërini dashurinë të jetë në jetën tuaj, jo frikën. Gjatë kësaj faze do të shikoni ndryshime dhe do të jeni të lumtur, do thoni si arrita unë këtu. Mendohuni, veproni derisa të shkoni në pamjen e plotë që do t'ju pëlqejë aq shumë. Në këtë muaj do të punoni me të tjerët në grup, do të merrni pjesë në projekte, puna në ekip është shumë e mirë, do të punoni me grupin, marrëdhëniet janë të lidhura ngushtë. Do të programoni, ndoshta ka pak presion nga puna, por gjithsesi marrëdhëniet me grupet dhe njerëzit në familje janë të mira. Keni pyetje për drejtimin, se si do t'i zgjidhni këto situatat, pyetjet në punë. Keni parasysh në fundin e muajit të përgjigjeni në mënyrë të sjellshme, konkurenca me të tjerët nuk është e nevojshme, ne këtu jemi për të bashkëpunuar, jo për të konkuruar. Veprimi, komunikimi duhet jetë i qartë. Keni kujdes nga mungesa e diplomacisë, keni kujdes nga ngarja me shpejtësie makinës, ose ndoshta nga veprimet e shpejta, sepse sjellja ndoshta mund të jetë pak agresive. Do të kaloni një muaj të mirë në fakt. Ato situata që ju prisni të zgjidhen, në fund të shtatorit do t'i shikoni që do të fillojnë të zgjidhen. Pra mos i prisni më shpejt, sepse ka vonesa. Unë ju uroj suksesa.